E pra të dashur miq, që dua të ndaloj tashmë te një diskutim që në fakt ka nisur brenda shtëpisë së Big Brotherit mes Tonit edhe Elionës. Siç duket rikthimi i Tonit është rikthyer fuqishëm. Toni ka rikthyer me një bindje të qartë, duke nxitur diskutime, por edhe duke treguar që brenda vetes ai e ndjen Benitën, ai e do Benitën, ai e dashuron Benitën. Edhe pse nëna e Benitës erdhi me një fik të pret, domethënë kundër drejt vajzës së saj, që ne nuk na pëlqen Toni si djalë dhe nuk na pëlqen që të kesh lidhje dashurie me Tonin, kjo gjë nuk e ndaloi Tonin për të krijuar debate dhe për të bërë debate brenda shtëpisë. Çfarë debati bëri Toni? Toni bëri një debat shumë të nxehtë, domethënë në pjesën në katin e dytë, le ta quajmë, në balkonin e dhomës së gjumit, Toni pati një debat shumë të nxehtë me Elionën, duke e akuzuar Elionën që Eliona me kastile i ka lënë të brendshme të saj në shkafin të Benitës për faktin që të krijon debat dhe të krijon luftë mes Tonit edhe Benitës. Domethënë kjo ishte një akuzë nga ana e Tonit kundër drejt Elionës. Eliona u betua që nuk ka bërë një vepër të tillë dhe nuk e ka bërë këtë gjë me kastile, dhe na e tregoi që ishin ngatruar rrobat dhe me pa dashje të brendshme të saj kishin përfunduar tek shkafi i Benitës, dhe unë jam shumë i bindur që Eliona nuk e ka bërë këtë gjë, sepse nuk më duket vajzë provokuese, por siç duket Toni, domethënë është ndikuar jashtëzakonisht shumë nga lotët e Benitës, edhe mundohet që të grindet me Elionën, ose dëshiron me patjetër që të arrijë që në krah ta ketë Benitën dhe ta çoj lojën përpara, sepse Toni edhe pse ka hyrë në shtëpinë e Big Brotherit, domethënë rihyrja e tij nuk është se bëri ndonjë dinamik të madhe, nuk është se bëri ndonjë lojë të madhe, domethënë që ndron në heshtje, nuk është se ka shumë potencial loje, është pikërisht ai Toni që ishte, që doli dhe që hyri përsëri. Domethënë, nuk është se indikoi ajo se çfarë pa jashtë brenda kësaj loje. Dinamika e vetme që ka patur ka qenë me Edin edhe me Elionën. Mua nuk më duket Eliona që është një vajzë e cila përdorën situata të këtilla, domethënë nuk e ka këtë lloj kulture. Mendoj që ishte një debat i stisur nga ana e Benitës, që vetëm e vetëm të krijojë një lloj armiqësie tek Toni me Elionën. E shikoj që Benita e shikon me shumë xhelozi Elionën, sepse Eliona edhe nga ana e produksionit në një rast, domethënë ta them në thonjza, por kjo nuk kuptohet, le të themi ta lëmë si në kuptim në prajme, kur Leonora Olta japin komplimente për Elionën, sidomos domethënë Leonora e bën të dukshme që e ka të preferuar dhe e do pafund Elionën, dhe kjo gjë normalisht që krijon një lloj agresioni, një lloj urrëtie nga ana e banorëve për Elionën, sepse sa më shumë të fuqizohet Eliona nga jashtë, aq më shumë krijohet urrëtie brenda shtëpisë, dhe mendoj që kjo ndikon edhe te Benita, sepse në shumicën e rasteve Benita e ka kundërshtuar Leonorën për bindjet e saj në këtë kuptimin. Por siç duket Toni e ka nisur luftën, edhe pse babai i Tonit i tha që qëndro afër me Elionën, domethënë shiko Elionën sepse është një vajzë shumë e mirë, jala të dukshme, por siç duket Toni nuk është se ka patur kontakte me tjatin ndoshta kur ka dalë, dhe kjo e bëri që Toni të jetë në qendër të vëmendjes për këtë debatin. Dua të marr mendimin tuaj, si shikoni debatin e Tonit edhe të Elionës.